utjet e saja që neve jemi sot këtu ku jemi. Përjetime që i kanë përjetuar shumë bashkombas tonë, nuk është rasti vetëm, ka edhe rastet e tjera. Urojmë që të gjithë ta kenë të letë dhe ta përbalojnë sa më letë një dhimbje të tillë. Thatë se nuk keni marrë pjesë në varrimin e babait tuaj. Jo. Çfarë ju ka mbetur pa i thonë? Apo çfarë do t'i thonit? E para, ndoshta që kam jetë me rak kur e kam marrë lajmin për vrasin e vllajit, është kanë shumë aleta dhe shumë mirë, ndoshta me pas qenë afër ti. Ky vetëm 9 muaj mas vllajit ka vdekë. Pas e ka marrë lajmin, edhe... Vesh inshallah, ma bën halalaj, edhe... E lusë regjin që të ndrojmë fotografinë. Përsërit e familja. Janë djemë të mi, Firdosi, Ebu Bekri dhe Uejsi. Jeta kësaj bote është një skenar në vetë.